Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet dhe lavdërimet më të, të përzemërta dhe më të sinqerta i takojnë krijuesit e gjithësisë, Allahu Dhul Jalal. Elusat e të dërgoj paqen e tij dhe bekimet e tija mbi profetin e tij, Hazreti Muhammedin alayhis salam, familjes së tij të nderuar dhe të pastër dhe shokëve të tij besnik dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare që ndoqen dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë të komunitetit mysliman shqiptar të Arizonës dhe ju kudo që ndodheni anë man botës ju përshëndes me fjalë për të madh për zemër të Islam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi në prag të një muaji të shenjtë, i cili quhet muaji i Muharramit. Dhe kisha dëshirë të flas rreth disa praktikave gjatë këtij muaji, të cilat rekomandohen nga profeti jon i dashur Muhamedi alayhis salam, Por gjithashtu rreth disa ngjarjeve historike të cilat kanë ndodhur gjatë këtij muajit të shenjtë. Në fillim më lejoni që të jap kuptimin ose përcaktimin e fjalës Muharrem. Nga vjen kjo fjalë? Vjen nga gjuha arabe, e cila e, ka kuptimin e ndalesës, do thënë diçka e cila është ndaluar. Dhe ajo e cila është ndaluar gjatë muajit Muharrem është Dhuna ose zullumi të cilin ne e quajmë pa drejtësia që njeriu i bën vetë vetës e ti, pa drejtësia që njeriu i bën të tjerve, ose pa drejtësia dhuna ose zullumi që njeriu mundohet të shfaqë kryusit e ti, Allahut. Dë të flasë e, pak në lidhje me këta tre kategori, por për para se të flasë rrëthyne kategorive, duhet të përmeni se Uh, nuk është vetëm muaj i Muharremit, por janë edhe tre muaj të tjera të kalendarit islam, të cilat konsiderohen muaj të shenjt. Pra muaj i Muharremit bashkë me tre muaj të tjerë, katër muaj janë muaj të shenjt të vitit. Dhe siç e thash, uh, ajo e cila i bën këto muaj të shenjt është uh, dhuna e cila ndalohet të ushtrohet gjatë këtyn muajve. Dikush mund të pyesin po a lejohet dhuna gjatë vitit? Jo, dhuna nuk lejohet asë njëherë. A i njëri i cili uh, dhunon të tjertë, ose dhunon vetën e vetë, ose të regon shfa që dhun dhe i Zotit, a i njëri në fakt është gabimtar, është gjunahqar, dhe ka përgjësi për atë. Në gjithdo dhe ditë, uh, në gjithdo dhe ditë gjatë vitit, por sidomos do djetartë kanë thënë, sidomos në këta 4 muajt të cilët konsiderën muajt të shajt, pra padericia ose dhuna që shfa që njëriu, kanë një pesh shumë të ranë në peshorin e Allahut. Tani, thame që do të lasin pak rreth uh, pa drejtësis, zotin në kuran thet, uh, felat të dhli mu fi hinne e më mos i bani pa drejtësi vetë vetëve tuaja gjatë këtyne 4 muajve. Njeriu, duke i shfaqur pa drejtësi vetë vetës e vetë, është kur aji abuzon me shnetin të cilën ja ka thënë Zoti. Abuzimi me shnet është kur njeriu konsumon drog, kur njeriu konsumon alkol ose produkte të tjera të cilat ndalohen me Islam. Feja jonë e pastër, Zoti në Kur'anin e Tij famlar dhe pejgamberi alayhis salam në hadithet e tija nuk i kanë ndaluar disa produkte ose disa ushqime ose disa pije thjesht se ka pas dëshirë që si ti ndaloj. Por sepse këto janë kanë pasoja negative në shëndetin e njerëzit. Prandaj janë të ndaluara dhe gjatë në muajve njeriu besimtari duhet të ketë uh, parasysh që mos ti tregoj, do të thënë, zullum vetvetes së ti, mos ta shfaqësh zullum vetvetes së ti duke përdor ose konsumuar produkte të cilat janë të ndaluara me fen ton, me fen islame ka tre dimensione. Pra e para është kur njeriu i shfaq kët dhunë ë fizike trupit të tij ose shëndetit të tij dhe gjithashtu kur njeriu i shfaq kët dhunë ose pa drejtësi në aspektin mendor. Çka është në aspektin mendor kur njeriu e ushqen trunin e tij me mendime të cilat janë mendime negative. Për shembull, armiqësi me njerëzit, mendje madhësia, kooperacia e tjera e tjera. Pra të gjitha këto sëmundje janë ata të cilët i shkaktojnë njeriu negativitet nga ana mendore. Pra kjo është një dimension tjetër, por gjithashtu dimensioni i tretë është kur njeriu i shfaq pa drejtësi zemrës së tij. Si mund ndodhin diçka të tillë kur njeriu lidhet ngusht me materien dhe e harron rrugën e Zotit, rrugë e cila e lidh krijesën e Zotit me krijuesin. Pra kur njeriu i vënë rëndësi të madhe materializmit dhe lën krijuesin e vet. Ne besimtarë musliman jemi të urdhëruar që të jemi gjithmonë të lidhur me Zotin përves, përmes për namazeve, përmes kënimit të Kuranit, përmes uh, dhikrit e tjera. Pra, një nënvletësimi t'il bën që njeriu ta shtoj dhunën ndaj shpirtit të tij, zemrës së tij, kur ai vlerëson materien dhe ul krijusin. Kanthan dietar rreth aspektit të dytë është kur njeriu i shfaq dhunë ose padrejti si të të tjerëve. Dhe kjo është, ky është një fenomen i njohur kur njeriu i bën padrejti si duke i e uh, marrur uh, token diku tjetër, duke i marrur pasurinë diku tjetër, duke ofenduar dikën tjetër, duke i ra, duke e goditur dikën tjetër, duke i marrë të drejtat, pra mundet me kanë dhe një lider i një shtetit dhe duke i marrë të drejtat njeriu tjetër ose popullit të vet, ai është duke i treguar pa drejtësi njerëzve të tjerë dhe kanë folur dietar të rreth aspektit të tretë i cili është uh, aspektin uh, në lidhje me individin dhe Zotin kur dhe njëherë individi mundohet të shfaq pa drejtësi Zotit duke e, e besimin ose duke besuar e, uh, kryusat të tjerë për vërë Zotit ose duke thjesht e mohuar kryusin e vetë. Pra, edhe kjo është një shfaqe, kufri, si që tojmë uh, në Islam, Uh, mosbesimi është një shfaqje dhune ose shfaqje e uh, zullumi ose padrejtësia ndaj krijuesit të gjithësisë. Pra këta ishin tre aspektet në uh, të cilat dietar flasin rreth uh, zullumit të njerëzit, zullumit të njerëzit ndaj njerëzve të tjerë dhe zullumit të njerëzit që shfaqet përmes tij dhe Zotit krijuesit të gjithësisë. Uh, Më lejoni që të uh, flas rreth disa pikave të tjera në këtë video dhe këto kanë lidhje me praktikat që njeriu duhet të bën gjatë muajit të, muaj të shenjtë të Muharremit. E para është e, agjerimi i këtij muaji. Është një nga praktikat e preferuara të cilat rekomandohen nga pejgamberi Muhammedi Muhamedi alayhis salam. Ai thot në një hadith të sakt që agjerimi më i mirë pas muajit të Ramazanit është agjerimi në muajin e Muharremit pra në këtë muaj që ne jemi të prakti, në praktikë në praktikë Dhe namazi më i mirë pas namazit të farzit është namazi i natës. Disa njerëz mund të pyesin kur duhet ma agjeru, muaj të agjëruj gjatë muajit të shëtit. Dhe përgjigja është e thjeshtë, sa më shumë që të mund të agjëroni aq më atë më dhaja janë sevatet. Por dita e 10 e këtij muaji të shëtit është një ditë me vlera të mëdha dhe kjo quhet dita e Ashures ose në gjuhën arabe Al Ashura. Ashura. Pra çka është dita Ashura? Dita Ashura është një ditë me vlera sepse Allahu xhallajelaluhu ka shpëtuar disa nga profetët e Tij dhe popujt e tyre. Për shembull, Hazheti Nuhij alayhis salam, siç e si dimë historinë e Tij, ai ka pasur besimtarë të cilët e kanë ndjekur atë dhe pjesëtarë të familjes së Tij, të cilët kanë hyrë në, në anijen e Hazhit Nuhit kur ndodhi vërhimi i madh dhe ditën kur Ania është ndalur dhe njerëzit kanë dalur në tokë, ajo ka qenë një ditë festimi. Pra, është dita kur Zoti Hazeti Nuhin bashkë me popullin e tij, të cilët ishin besimtar, jo të gjithë, por ata të cilët hypën në Anije dhe ndoqën rrugën e tij, ata shpëtuan. Pra, kjo ka kjo ka qenë një ditë festimi siç thash. Gjithashtu bëhet fjalë për Hazeti Ibrahimin alayhis salam, i cili shpëtoi nga uh, dhuna e nëmrudit. A i e thiri popullin e ti që të besonin në një zët dhe populli e kundështoj një pjesë ma dhe tyre e kundështuan dhe a i uh, arriti që ti të regon të një shemull popullit duke i uh, duke i coptuar idhujt në tempullin e tyre kur ata kishin idhujt dhe duke lanë uh, sopatën uh, sopatën në qafën e idhujt më të madh dhe njerëzit u reaguan në mënyrë shumë negative dhe kërkuan që Hazreti Ibrahimi të vdesin dhe futen në turrën e druve. Por aty Zoti Xhelel Xhelaluhu me madrinë e tij arriti që ta shpëtonte që ta shpëtonte Hazreti Ibrahimin alayhis salam duke thënë ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim o e, zjar bëhu e, iftoht dhe gjithashtu bëhu e, me paqe, do thonë të jesh paqësor nda Ibrahimi të a.s. Dhe e, uh, Hazet Ibrahimi shpëtoj nga zjarri dhe arriti që të zhvillon të, do thonë, fejnë ti uh, përmes familjes e ti dhe komunitetet ti në vendet tjera. Dhe gjithashtu në kohën e i Musas a.s. Pra, këtë dita kur Hazet Ibrahimi shpëtoj nga zjarri i në mrudit, ishte dita e ashuras. Por dhe në kohën e i Musas a.s si që dim historin e faraonit dhe ushtrisët ti, të cilët ishin duke ndjekur Hazeti Musan bashkë me qifutet. Thjesht nga besimi tyre dhe nga faktis ata dolen nga sklavërimi i egyptianve atëherë, dhe kthetrat e faraonit ata e, ishin duke u arratisur, ishin duke ikur Hazeti Musa i bashkë me popullin e tij, por arritën në një pikë që nuk kishte më tokë, ishin ball për ball me detin, dhe në atë moment Allahu bëri një mrekulli do të thonë para syve të tyre duke hapur detin në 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 midis dhe Hazreti Musa i bashkë me popullin e tij arritën që të dalin në bregun tjetër të në anën tjetër të të, të detit deti ky ishte deti i kuq dhe kur faraoni bashkë me ushtrinë e tij e panën këtë ndodhi atëherë edhe ata shkuanën mrapa por kur ata fillonin duke ecur në atë në uh, ngushtit që e kishte hapur Zoti që të kalonin Musa i bashkë me popullin e tij, uh, aty ndodhi që deti përsëri të bashkohej bashk dhe ushtria e faraonit bashkë me faraonin vdiqën uh, nga pasoja e, e, ujit, vëshimit të ujit. Pra, atë ditë kur Hazeti Musa i bashkë me popullin e tij kalonin nga ana tjetër e detit, ishte ditë festimit të njëherë dhe për këtë Um, kjo dit ka, di, uh, është një dit e cila ka shumë vlera në, në fenë islame por gjithashtu dhe në tradita tjera dhe në fete tjera për shamu të qifut akoma uh, sot e kësaj dite e, e konsiderojnë këtë dit si një dit shajt në fenë e tynë dhe në praktikën e tynë unë kam kënë prezent bile para disa viteve uh, këtu në Arizona në një tubim në të cilën isha i thirrur që të flisja rreth e, islamit dhe konsideroj që unë isha agjërushëm dhe e, dhe ata ishin agjërushëm, që ishin agjërushëm dhe më pyetën mua pse i agjërushëm dhe unë ja shpjegova atyre faktin pse isha i agjërushëm dhe i përmenda dhe se Zoti ka shpëtuar çifutët, do të dhe në fen ton e, konsiderohet fakti që Zoti ka shpëtuar çifutët, ata u habiten si ka mundësi që feja jonë e njeh këtë gjë. Uh, kjo do të tregon atë universalitetin e islamit. Uh, Ather duke folur edhe një herë uh, rreth uh, vlera muaj, të shajt muaj të, të këtij muaji të shenjtë muaji të Muharremit, siç e thash, gjaja më e rëndësishme të cilën ne duhet ta kemi parasysh është agjërimi i këtij muaji dhe sidomos dita e 10. Kjo ditë mund të shoqërohet me një ditë ë uh, para dhe mrapa, ose më mira është që të agjerohet dita për para, pra dita 9 dhe dita 10 e këti muajt Muharrem. Ne jemi në vitin 2020 dhe me 29 me 29 gusht është dita ashures. Pra mund të agjerohet dita e 28 dhe gjithashtu dita e 29 gusht të vitit 2020 në të cilin ne jemi. Një e, fakt historik i cilin ka ndodhur pas e, ndërimit të jetës së Hazhetit Muhamedit alayhis salam, ka qenë gjithashtu dhe lufta e cila i shpallur Imam Husseinit. Imam Husseini ka qenë nipi i profetit Muhammed a.s. pra ka qenë pjestar i familjes e ti dhe duke ju bashkuar familje e ti bashkmet e dhe shumë besimtar të tjerë ata do të thonë donin që të shkonin në Irak ku ishin ftuar nga populli që do të thonë marrë për arsye leadershipit që të merrte do të thonë të ishte princ i besimtarëve në Irak por kjo është një histori shumë e gjatë që nuk kemi kohë të diskutojmë detajet e saja, por unë kam uh, inqizuar vitëm e parë, besoj nga viti 2010 ose diçka e tillë kam injizuar uh, një ligjërat e cila i përmbledh uh, gjitha uh, e, nuancat e kësaj uh, këtij evenimenti historik pas uh, ndrimit të Jezusit pejgamberit alayhis salam. Pra nuk uh, e, konsideroj si diçka të parancishme, është shumë e rëndësishme kjo që ka ndodhur më parë. Por uh, është gjithashtu e rëndësishme të kuptohen uh, fakte të tjera pse dita e Ashuras është e rëndësishme, pse muaj Muharremit është i rëndësishëm, çka ka ndodhur në këtë muaj, por gjithashtu cilat janë disa uh, praktika të cilat besimtari është i rekomanduar të kryejnë gjatë këtij muaji. Unë shpresoj që Allahu xhalla xhelaluhu t'ju shpërblej me mirësitë të tija të gjithë ju, të cilët e konsideroni këtë muaj të shajt, ashtu siç Allahu xhalla xhelaluhu don që besimtar të ta konsiderojnë dhe lutem me gjithë gjëzëmër që agjërimi juaj dhe veprat e mira gjatë i muaj dhe gjatë gjithë muajve të tjerë të vitit të jenë të pranuar nga ju. Zoti ju bekoft, Zoti ju ruaj gjatë kësaj kohe të vështirë të pandemisë. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.